Shqim se lajmi mirë është rikëthimi Lis Shoshit, pas edhe një periudhe gjatë të shërimit dhe rehabilitimit. Përvoja, gjatësia dhe para se gjitha shpirti ti luftarak, do t'i nevojitën Kosovës. Lisi, mirë me t'pa apet, me përsëri me reprezentacionin, a je mas pari okej, okay, a je në regull, a je top? Mirë, mirë, jam të ushtru që sa, tash është me ekipë që një dy ave ka njësë përgatitje intensive, dy ndite të stërvit, besoj që jo mirë, të këshyrim. Apo beson, a je? Jam. Okej, puna me trenerin e ri Hadarin, a është pak më ndryshë se me tjertë dhe qka ka sjellë tre? Po, është shumë ndryshë për shkak se kena me lutë një basketbol shumë atë shpejt edhe me rotacionit shumë ta, me pressing, që të më thonë shumë agresiv dhe me nga sa ma shpejt që me pasë sa ma shumë pozicionin në sëllë edhe është diqka e rejtë, në diqka që na këtu pak në Kosovë se kena pa kur edhe jena tu mundu më përshtatë, më përgatit fizikisht sa ma mirë edhe me implementu ato që ka dënaj. Dora që është treshet apo shkojnë? Po shkojnë, po shkojnë, nuk o kesi. Okej, për të më kurën? Për të më kurën, duhet shpesej që ka më konë sala në bushme, edhe mi mbrojt gjyrat sa ma mirë, edhe shpesej me fitu. Me fitu? Po. Gjithë shqyrë. Shto ploni. Falimderit.